çfarë kishe veshur? Isha me uniformën e shkollës. Njërë ku më ngacmonte seksualisht ndonjëherë kur kthehesha nga shkolla, derisa mami vinte nga puna. Më vonë kur i dashuri im më përdhunoi në kolegj, kisha veshur xhinse dhe një bluzë, sapo ishim kthyer nga një ndeshje futbolli. Një fustan të mbrëmjes së maturës nuk e di nëse kjo kërkon më shumë shpjegime. Veshje ushtarake edhe kisha një armë që nuk më hynte në punë fare për ta parandaluar atë. Ky instalacion arti i realizuar fal rrëfimit të studenteve të mbijetuara gjatë përdhunimit në Amerikë, ekspozohet për herë të parë në rezidencën studentore universitare në Tiranë. Agjencia e OKB-s për fuqizimin e grave sjell këtë ekspozitë si një mënyrë për t'i dhënë përgjigje fajsimit të viktimave, si një nga fenomenet më të shpeshta të kulturës së përdhunimit në shoqëri. Kjo është një ekspozitë që na fton neve të gjithëve që të reflektojmë dhe të mendojmë se çfarë realisht na bën që të bëjmë pyetjen çfarë kemi të veshur drejt mbijetuarëve të përdhunimit. Në fakt, duke i bërë këtë pyetje, ne automatikisht i fajsojmë këto vajza dhe gra. Prandaj është shumë e rëndësishme për të parë rreth e qark dhe për të sjellur në vëmendje të gjitha historitë e tyre që janë histori reale. Sipas studimit të ISTAT realizuar në vitin 2018 për dhunën ndaj grave dhe vajzave në Shqipëri, nga 52.9% e grave që kanë përjetuar dhunë, 8.6% janë dhunuar seksualisht, ndërsa 3.1% e grave të moshës 18 deri në moshën 74 vjeçare ishin abuzuar seksualisht gjatë fëmirisë. Sipas kësaj ankete, një në dy gra në Shqipëri kanë përjetuar dhunë gjatë jetës së tyre, të çfarë do lloj forme, janë 5 lloje të ndryshme dhune, dhe një prej tyre është edhe dhuna seksuale apo përdhunimi. Dhe nga këto gra, 8.6% kanë përjetuar dhunë seksuale. Fushata e aktivizmit për t'i dhënë fund dhunës ndaj grave do të zgjat deri në ditën ndërkombëtare të drejtave të njerëzit në datë 10 dhjetor.